Përshëndetje, përkrejt përshëndetje dhe mirë se keni ardhë te Dardi. Jeni këtu prapë me live stream të radhës. Unë jam Dardi edhe sot u rikthyme vetëm për juve me Sea of Thieves, do më thonë. Shpresoj që kam ju pëlqy, po jo ka zë drejtë, mu më ka mërë molli, po besoj që edhe nai kon këtu në qatë që më këshyrë mu e ka mërë molli për këtë luaj. Një luaj shumë e bukur, një luaj ju e dini edhe vetë. Përshëndetje edhe njëherë, e konformatizu kompjuterin. E konformatizu kompjuterin kështu që nëse diçka nuk shkon sipas sistemit, kërkojmë falje. Unë po pres që dikush më ardhë me lujt me mu, për shkak se vetën është pak problem. Do më thonë, unë e juve po mundona mja plëcu dëshirat, qysh je kam një mëni edhe ju muve, do më, je kam një mëni edhe ju mu, falimderit shumë. Falimderit për krejt supportin që jeni tu ma jep. Kështu përpresim një 1 minutë, 2 minuta, nëse dikush do në ardhë me lujtë mu për shkak se vetën. E ka kuptoni, her Ranch, her Minecraft, GTA ka promja, her Sea of Thieves, e qështu. Që delu këta po t'i bënit fala, u kryer ges, pa probleme ki. Kështu që përpresim, mos po na vjen na i kush me lujtë. Ua shep! Qatja, muimi bo një 200 like asa për start. Edhe po shpresojmë që kualiteti ka me koni mirë, valojmë ka mënona me boni kualitet sa më të mirë, po më doket nuk po mëjmë ja rritë qëti seni edhe pse unë e vetit limiti nuk ja dihe. S'kom limit! Dardi në vivish me instalu duhet, tire Ronin, kon, hajt, 3 muj po shim bro, 3 muj po shim bro se ma kanë mo lejen, s'kom qka me bo, kom harru edhe që shluhet. Ale ma të pëcesim vetun, pe kapim me 1-2. Slop, open crew, close crew, veç na i kujna që është shokja bëjmë vajt. Ishala s'kem lag, a? Gjermoni thot kajna një shlusu në dizë numër. Shfajci shfaben, kare monitaben, kadur shiraben. S'klozen, mozen, mi mozen. Jo, une jam pirat legendar, bro. Se kom këtë loj, opa, 250 lajka. Pa i qelë e pa i mselë, gara, sytë, njerë se mbo ka mërë edhe gëja. Su mbo ku gjo vetën e di bro, po nashtë ta vjen e kush. Më falin se është tira pak nguaj qëslen. Qati kanë thonë veç diqka, ma mirë vetën se me gjithë kanë. Mos e harroni si të sen kur. Ma mirë vetën qati se me gjithë kanë, du të me majtë menë që të sen, ma mirë vetën se me... Ej, një me asistemin qofë se nuk është asë një sen këtu. Kualiteti të ka i mirë, super, edhe pse është terë. Kualiteti është cucull, që fa shpate kom, vish pak ti nërëshim se ti nga si si kem nërëshish. Si kem nërëshish. Mulla e kalbët i kalbë tanat. Nuk e di që ki boti, ma mirë me mu, si kur me ty. Ko është mërfovi, po, a kejtë pasku ma, vish pak saturation. High contrast. Qëla konë mëra jo për me rritë të. Që kja mi e pasko. Pasko më të shumë e pasko. S'pas ka kur gjopë më do këtë. Kualiteti jo ka më do këtë. Shumë nice. This is good, my friends. Dalim për i këti ishullit. Pesmet. Krakenin e pas kem ofer. Kraken më së mështi marë. Se më bëth tashni. Po dalim, s'pas ka kur gjo këtu. S'pas ka kur gjo këtu, presim pak, presim. Ti e një mollë e mirë, faleminers. Mollë, del një shef se, asi shërbet ke. Kush po afruat pe meje, veç që qërë po qëtë, ofër meje. Veshë, tash, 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 ka dalim. Oh my god, pojnë mërë? Dardi e ndalë regula 3-ja, në al... Albanian Bloody. Po më vjen shumë keq, po mu ka nisë më dalë për qefit. Mu ka nisë më dalë për qefit, ai server po më vjen shumë keq. Liderat ati serverit janë për mrekulli. Janë njerëz të bukur dhe të mirë, po serveri nuk po më pëlqen. Nuk është kam pëlqen kohën e fundit, kështu që nuk e di çfarë ndodh. Nuk e di çfarë ndodh me Dardin. Nuk është më pëlqyer, valla. Së është të më pëlqy shumë. Qa ndodhë me Dardin nuk i di.
Jo që s'ka pëllic, po dhe regula, jo dhe regla, po do sene palidhje. Do sene palidhje që ati. U, ej, a jem kone e shtu? Për shëndetje që e kini punë. E shpak. E, a jem kone e shtu, është qytet i ri shkuja? Pasha zotën qytet i ri. E, shala dhe me dujtë nej kush me mu, se Allah i vetëm është zërë. Djema... O! Oh! Që shokon me qitë ton? Qo sheshe t'ja, shkuaj mre, t'ja kaj nonën të rrish t'oa të ndryshoj, vis t'a di. Kretë në varët pijuve. Uff. Kretë në varët pijuve qatë, që shtë kini qef ju? Nëse dëni me shku që t'ja shkuaj. Pak se bloke t'piro, FPS ishtina, e shiva majke. Vish pak, vish pak, vish sekund. Se më rrë FPS-i, diçka. Ha ha, sa fort të ka shkonjoja! Gjedita se keni punë, të e një mirë, e po lodhësh. Qa, shjela pak në vizitush. Okej. E, që shokon me më nëjë që njën, shqip, shqip, decoration. Të mija të mëre? Të mija, qëra ku i kom të senet, kejt i kom. Që shme bo një të eger dhe shka bre, qëta së pasun pos. Ok. A ti bëj pak më të bardh, u dallu puna e. Cilë mi asit më ne? Hej, më të se kom lujt këtë luj. O, zët i shala, vje zotin e kanë me lujt me mu, bre. Kusa e bukur që kjoj. Atë se pëpaj këtë kështë të bardha, pëdinë, mu të alushëm. Tëfum. Që shokon me C, me Z, po. Mjeshtë. Bukur është, bukur është. Ku, ja vetën problem, valla vetën. Ku ke mërë që e ishull që atje. Problem është. Ama se kom harru ljojnë, që është e mija që se kom harru ljojnë. Djema, adi që asë më pëllqenë server. A do një mjë kalzu drejt. Da shta s'kini qef me ditë, s'pjo kalzu hiq, lep, përën ta. Hajt bop! S'ka që bja saj puni. Ku mërë ke që i shumë? Qasë për më pëlqen server është një. E para, nuk ka policë kur. Ka policë veç 5 minuta mrena ditës. E dyta, se cili gengi ka punën e vetë, se cili gengi ka milionat. E treta, nuk ka aksion. Do më thonë gengat, veç shkojnë shesin kalasha, blen kalasha. Shesin kalasha, blen pluma, shesin kalasha, blen kalasha, shesin kalasha, blen kalasha. Sen tjetër s'ka mati. Edhe mus. Mu do më thonë nuk ka të më përqy shumë. Nuk s'po shot diçka kështu si me thonë aksione sene. E për atë arsye se di. Kerri kushton 5 milion. Zdi është serveri ka nevoj për shumë ndryshimet mëja. Unë e po hi live stream për më këqyjnë 2500 veta, 2000 veta ka njerë. Do më thonë s'ka po lecë, po mes të usilë me kerë. Me hi me bo beef me nëj gang, stream snipe, sharing krejt. S'po më duhet. S'ka kontinjera, nuk ka vjedhjet qitores, s'ka vjedhjet bankës. Ti bro aty, kerrin e blen për një dit, 5 milion euro. Gengat për shemull i kan kalashat, pa pare, i shesin 300.000, 300.000 fiton për një sekund. Ti qysh shumë.
Dishysh, po di. Ishin edhe të servera tjerë, ka gjasa që kome janis mi përru servera tjerë, ka pak? Se mo nuk përshot diçka shumë në të server. Dishysh, po di qa mi o thonë. Amo, personat se të kanë marru serverin, jënë njerëz që une kom pas punë matë mirët në iherë, dhe më thonë. Po, po mdo këtë hala se kanë kuptu fërt sistemin që ka po lypen. O, pas ka njerëz! O, kam gjumër dikush? Rogungu, pasha familjen. Rogungu! Po djema, nëse personat njën të njëjtë, une nuk muj tash për hatërt persona u me thonë është serveri i mirë, kur une du të me lujtë aty. Nuk muj. Nuk muj. Nuk muj. O, shërif e zemër! Në shpinë tonë, në komën zonë e femen. Falem dhe të zemër. Falem dhe të këtë nona. Bro e me të vetër mësë me të rajtë. Po, që ati më tha marë që të që, unë e erdha. Së që më konë kurë që të që, të kërë një sen njëri. Edhe po më vjenë shumë mirë që të kërë sen njëri. Që shala ka mërë në kumulli. Ka qen? Kush për ka qen? Kush ka qen? Ruda, falim dhejt shumë zemër, falim dhejt. Se kom harru pak... Oh, më fali se në do t'mi ngre një tripat... Uej! Uej, në unën më se loqa pa jau qunë dhejti, ha? Uej, Lugota, ka dalim mërse i barbi, vërshës një. Ej! Krej që ka shflesht të kini kopa. Gjyshysh arma shumë ofër për mdoket. Hajde, hajde. Hajde. Qamër kjo sens, qa kjo sens va kam sidhët. Shpata 300 herë kam sidhët. Shpata për shumë palidhje. Bruda, falem dit. Sheriff man, falem dit shumë ishpak se shpata be diqy shmrena o ka rren. A qështë nështë ta rren vet. Dull misioni me anija, o hajde për dikushtu me mu bre. O hajde dikushtu me mu prizat zotit. Pas ka shumë si ka kaljecave. Marrë snipin se kom marak me snipin më fart. Shumë o kam shkon shpejt më usi, shumë. Veç pak kupit pak kupit pak kupit. Po mdoke që tu, une i marrë me kry mision, sa po mi me vrejt. Se shtu mu kam vinë zombi vlo. Edhe sa arpi mi zombi të ka kreset kjo, tung tung. A i ka kupta një shoti. Që tu unë jem të kry mision 100%. A është ashtu? Po mision është. Kur se pas këmë kryesh? Pe krypja, ka i nonën. Që ku të keset? Tung tung. Gold? Po, qyre. Hej, ta dhivësha. Ta dhivësha misionin me kajtikull të ajvarit. Asha, lojë nëjë srasisht i qjele ashtu. Shia... Ja tegla ta i vorit, më shpejt, më shpejt.
nuk ka dhe me mëqte. Hajde një keqës jashtë. Hajde, shkut. Come on. Oh! I qasë që të qasë. Njërë do kur i marë. Ama pëtash kam një mudi kush, definitivisht. Gjermoni vetë nëse kish kryqit mision, kur hështë ta garantaj. Që mërë me himra e nga pasash aty? Kjo diçka është. Mos është me shtia njen. Diçka, kësi shkjo du diçka është shkjështu. Komision së më përqej ka fërët. Së me koptaj e vlo, së me koptaj shqip shkurt. Fari të ali të këpon të bëke. Qyre, qyre... Që këto ko ka luti që ati për mduke, qyre ne apshe... Hej tezen ta qurë shandeti, ha... Për mu dashka një qelës për mduke... Nështëta du të me mytë bosin e këtyne në fund... Ka gjasa, shumë ka gjasa... Mision të koka, ajtë se për kry pjakoj dertin... Pjakoj dertin për kry kajt... Pis daljash pës pa aprish ku shanien... Shpet, duhet me gjithë. Mere dinqen? Aki li e pranije. Po bro. E hajde në discard nëse je dinqe. Gjuj mëre? Apo alla dull bosi, dull bosi. Mi. O regullun sene të pak. O qëtësu situata pak shakti. Oh, kapitan! Salrazar! Kapitan! Kapitan! Urt, babi, ikse me tezen! Urt! Urt, tada! Hajde, kapitan! Hajde, kapitan! Hajde, kapitan! Oh, ha, ha! Hajde se shkove. Hajde. Desh, qa. U kry misionin duke, qa qilësi. Qizi. Qa kjo qilësi dronit. Një macen të gjys. Vesh pa. Pise... Edhe Discordin zdi e këmë instalu. Qati që është kualiteti a la hile? Nëse është dikush në Discord dëse... Nëse do marrë dikush, letëm shkrujmë bre. Shkrujmë një vlazën bre më spritani. Kualitetin e keni, ju lutëm. Se i që keni, kësi kualiteti. Halo, këmë mënu edhe matë mirë me bo kualitetin. Besëm një qati. Dima, vishë më smalu një se s'kom qef.
Nëse të më ardhin që mi rujt i shkallë zëmbro, ha? Të qelim që der. Se vetën. S'po vjen notification. Brud, normal dhe të më tarë notification. Qëfar luti pas ka këtu vishtë të shë? Okej, okej. Nuk të kolutë dhe i keshë krejtë ashtu. Flamurës kemi i murë qati. Një qele një mshele, bravo. Okej, vishtë të shë pak një situatën. Take a seat, gana du të me bu take a seat për më mërë për në emision. Ja. Okej, për mërë shtu se në shvitë. Kualiteti është cica mija kalifes. Qëfa flishoni? Pa guboni. Flishtan. E pa di që kështë e foqë shtu flishni për men cicat kur sa kësha këty mesajin. Kur sa kësha këty mesajin. Flishtan. Guban. E nërmal. Për men cicat në lajstrin. Pëj! Marët koft. Marët koft mërë mërë mërë. Qenë mërë. Pak se jem të shku dujti gëtë. Kush se bën like, ja poftë këthizën Lana Rohadesi ta që kemi në ajo. Dynë që, a je ka dënë me orda se ka dënë? Vesh të di bruda, pëtën, ta aktivizona. Tja bëj dikujna tjetër invajtë nëse së të më ardhë. Përshëndetje prej Baushtele. Ooooo. Herzlich willkommen, Bruder, was geht? Ich schau das hier nicht kurz, dass ich mich nicht mehr an die Erfurt geschafft habe, was ich mir krieg. Ich kühe, ich schul, Pascha Schumsene. Aber den nicht, Schum Pascha. Aleikum salam. Ciao, Schia. Du schielst mich hier. Shfak. Shfak. Ose koma një një qëtë jashtë të në. Po vallahin qëre bre burë bre. E për qas njerë këtë qëtë. Vetim ka luj vallahin. Vetim ka luj. Qëre nëse dënë me ardhë din që për ndryshë. Na bëva ki u. Munet me ardhë nështë të nekush me luj. Se një djallë për mdo këtë më ka shkru në Discord ta. A ka ven ma boni. Ua beci, what's up? Qa është interesant që t'luin? Që t'luin është interesant me bo lutë dhe marrë dikush me ta morë lutin. Qa është mas interesant tja brud. Për shemë lu në 6 orë, edhe vjen dikush për 5 minuta të vranë edhe ta merë krejt lutin që e ki bo për 6 orë. Qa është knatësia me madhe kësaj luje bro. E cila më ka ndodhë shpesh herë. Shumë herë më ka ndodhë qaja. Që aty knaqesh bro. Do më thonë 3 herë më ka ndodhë që aja dhe mas kem lujt për qasaj dite. I ki 2 pytje për mu. Thumat 2-ten. Të marrë kajtësi me bo drejt pak se shumë tërë. Kresoria në masin live stream, kualiteti është i mirë, nuk e kom dërtë ma shumë. Masë më shëllë, qëllë. Ti tjetëra. Qashtë, qështë du të mullë këtu? Ska mullë. Dishka... Ta sa kapi, se kjo është... Qaj, qa po më vynë qaj këtu. Qaj të piratet. Qa po më vynë kjo fërstene? Ta të më të senë kushten. Se ska senë, më ish. Ish pak se dhe që ti mrena keni kati dyte, kati trete. Kati katërte. Vishti kontrolloj kështu, adin. Qëtojnë ata nga kureshtje. Pja bëjmë vajt një djallit qatë, ja? Rosh që shikjemrin?
skull jo lak, kush e skulli lak? Cilin skull mre? Skulli mre. Cilin skull mre? Opa, sa zotin, po qa kjo skull ashti? Kjo skull i tramacendem, visht pas alona i skull atje. Visht pak te kontrolloj edhe njera, ban? Qy A kesh qytu njëher djema? Po. Kanë me të zhduk? Ja, nuk zhduk e sanit kur hish. Vish që ja bëjmë vajtë që ti djali që deshti ma orqat, ja bënë? Vish pak. Hej, beci, po po e më ka të ledzaj. A, dan me ljoj. Bro, nuk më imi ledzu. Po bro, për qërë s'ka. Isha shkruva këti dosit nëse dënë më ardhë me ljoj. Êshtë i mirë sa, ta zët kanona. Jo ty faleminirës, për më dash ka një asiko tije. A te marrë qëta qati? Unë e marrë shumë jëmë hi, sët për me... Oh, për me kryat të skullin, për dini? Që ke eksfidon, sigurisht? Pa tut nga me morë të lutë, qërë dhe një kësi këtu? Lock! Që kjo mbyn shumë. Që tu të ko ka dhe një sene qatë. Mas du të me prish mëre. Që tu pas ka diqka. I shala delfar. Që tu mrena 100% ka diqka. Mas du të me prish me të në te që dirë mëre. Që është e dirë, që e lokët që ka thëtë. A te përvej? Ua! Ua! Ha ha ha! Ha por sotëna! I në thëtë një kashti me. Për kështë të përfullë diska për. Që është më me qëllë qëto? Më zhut me gjithë qëllë që një studi ko një që... Ej, gjithë qyrës që të qelës du të me gjithë në ashtu mrena, i sigur t'jëm. I sigur t'jëm që qëtu mrena që kjo dirë du të mu qelë dyqyrës, edhe ka diqka, nëllë? Që e lu tjetra, përshini? Qërë, du të me gjithë qilësin dikon. Nuk shkoj për ishtujt pa e gjithë qatë qilës. Pa e gjithë se lo. Poshtë. O, shko mere, pa ku me morrësh? Nga tjeta, qaj keni pun, taj një mirë. Qaj vesh të lodhë qëto të luti dhe përshkaj, vish pa. Se, edhe të musha me bo nëj dës për me lujt me dës, vish pa. Vish pa, vish pa. A ma e mërin. Dhe se të ma qënë kjo djali emrin, une pe kërkoj qilësin. Ku është qilësi qati? Wow! Ku është qilësi? Poshtë skullin. Poshtë skullin. Pa e mura më një skullin herë. Hajt. Aaaa, që tonë pas këtë thonë ju. Aaaa, okej, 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 ka bëjmë pas këtë bëmë i qëto, se pas këmë harru.
çfarë bë dalli jam. Okej, okej, okej. Okay. A mos çto është tani çelës dikon. Çat çelës unë shtash të gjoj. Ti hi ka dal dalë për i pushtit e di. Çon kjo? Shoj. Qyre ti. Po e pas kan... E pas kan terrorizumër e lojen? Qështu pat kraken mesh më dokt. Kraken është. Ma që të peshë këtë të kobet. Veç pak shoti, veç pak. Shqyqyshi i pas kanë qisë të update a 3 se dyqyshe pas kanë bojë lujen shumë atë bukur. Hajde mërë dikush, o ka do me luj dikush mërë. Ku ku vetun, he më zot. He mërë dardi, e med vetun. E vetun shpe, e vetun luj. Pa gru. Pff, i fshas më toni. Ku është? Ka dytë është, ha? Tashtë i shkojnë edhe në katë dytë, pra. U ma mërmenja është të qëky. Qëto du të në kondikon? Të ne skilet. Edhe që kjo këtë palidhe për diçka, së që kjo? Qati që kjo këtë... Aaa, që kjo me të shtu kënina. Nalë? Që kjo dishka këjtë palidhje, sështë? Nërë bre. Lutin me qita ty, po tue me qua ne, ja? Ka, ka logik, ka logik. Ti bas me logik ka shtë fort, një më ma pak ta gjoj qatë qëllës. Shka jenë? O, zëtë tash më të që këtë pasilësi. Që për dikush një dupe, e kështë s'ka po. Kështë s'ka ti. Që o kjo? Që këtë i kam shref paret, menën që si shavën e paret, e bëdala? Edhe më si pafsha patë, kushka i pa tjetër? Qëtu s'ka, qëtu e ndi qka? A kesh qëtu po? What? What? Ej! Eee, ku që i zotit unë? Falimi njërës! Koko... Qa qilëci? Ashtë? O, mërë dardi, bos, gjithë mune këmë di që i fort. Mi e për një euro, zotit është për bleftë. Qëtë e këmë di që e i furt pasha zotën e. Qëtë
për një në kush. Gjitha kom ditë që e furë dardi. Qo kjo? Raketa? Kërë i punë aty në? Ishte di ku është Andia, ku është Andia. Qysha vesh të dyjet kena? Sa mirë. Sa bukura. Një saat për... What? Shumë të qysh interesantë kam duke qke. Te shoko një sen që të transishme sen hish. Këti isho mo nuk e vizitoj për 700 bajroma. Për 700 bajroma on këti isho mo nuk vi. Po që është me murë ta shëta une, hajt. Ja, ma që ka fështë këtë zemë. Ski që ka bënë aty. Gens, si ka syzat. Qepi qes. Jemi rak... Raketat së kanë avin sen. Hing që lëmi... Dhe gram, on hing që lëmi në mëtë. O që ati falem një ala ilje për s'kesh një nëse, mu dasht një bëtë s'klika. Iu! Iu që shlirova bre! I bona parat e fejeses. Shë që mërë zëtë. Se më kam pa darë se të pare se më lëp ke dimia bre në unë një ako isha. Kam qa e bon me dimia. Kam qara pa e bli. Qara s'kam pa e bli besëmni. Kalim njës le, kalim njës, ika, ika s'ka gjemukta. Aaaa, qati jo bo mirë, pasha Allah, jej. Gens falim dit zemër, shumë falim dit rush. Ta këthef shaj shodna, falim dit man. Jo qati po, kom pas mu fe ju. E këtat nuses, të ishin dojmë dimia. E gens i mi gjeti një parë dimia bet, dvetat. I kish pa përdorë kjo një 3-4 herë. Tha për t'jepi, mi lëshoj genci me qëra, dimijat e tine. Po, mirë është. Mirë, mirë, taman i ka nëra. Taman i ka nëra, taman, që s'ka në regullë është. Dimijat i ka nëra taman. Perfekt është, që s'ka. Falem dhe jetë. Gjatë jema po u gëzova, seriosisht e kom u gëzova, për i me kom, jem gëzu, është dhe më thonë... Oh, nice. Që kjo vit është shumë interesant, ja ka fillua. Diku, dyqysh, një rekord për thej, një diçka e kje që për mdovë. Një diçka shumë e mirë për mdovë, një diçka shumë e kje që për mdovë. Së di. Po... Këtu e në pizotit, pizotit. Qka është pizotit është welcome. E qyshme vla me mujt me gjithë një me lytën e që t'loj pak se marova vetën. Vetën nuk përshkoj ka heq.
Vetë nuk po shkoj ka hiç çati, besomni. Sa penzoni femë në çati, po më vjen një tjetër. Sa penzo ato, po më vjen një tjetër. Pa lidhje, burë, nëse mësu kështu. S'kom qef. Po kom qef me një, po s'po muaj. Gjenë se s'lun tash. Tash se s'pëvën ankesë e policia, jo, bro. Jo. Yes. S'du me bo ankesa. S'du me bo ankesa se... A dini pse? Se po du mu më ullë pak e... Ka qërota se jem ka e vëzit i kjerin shumë shpejt. Kështu që... Po va ki kjo ka ndodhë për të mirën teme, e ka kuptoni. Ma bejnë vaj. Që e zështë? Du të mu ullë pak ajo... Zoti po të t'ka dole pak, se e ka dëme fjetëru me atë kjerë. Ullë pak. Te kom shkrujt në Discord. Qa ma ki qu këtë numër, a ma ki qu numërin me qu ucejat PUBG, sa qka kjo numër rësh, ku dhe të ta shqitur e ty këtë numër? Okej, okej, okej gen, salim dhe bro. Tja bëjnë vajtë të Nestina, ndisha mi a bëjnë vajtë, po mdo këtë ma pas ka qu një numër me uceja, mi qu uceja këti dostit. Yes, s'kom lënë, s'kom lënë, vish pak, vish pak. Edhe më pasha lënë, a i lutë s'ka lidhe tash. Se e më ka du me kry një mision tjetër. O bës, a ma em një në Xbox-it, mësëm që em në PUBG-s, nuk e më ka du me rytë me PUBG-na. Ti halo Spamenski, po tut na mos po derd na bos live stream për çeta. Po tut na. Tut na mos po derd na live. Për çeta pe moj bos. Qësh mërë e burë me ta bo mërë ty në vajtë. Ma ka që e më njërin e PUBG, so e zotin arruit. Emnin mërë qa ma mërë o kompir, emnin, emnin që shëkit Xbox-it. Që shme mja bojnë vajtine mërë shti, as vetën. Unë i thama tje për vetës di. Find more friends. Find more friends. Qati që shdu t'mja që u frendë që në këti dosit, vish ka të zëmë një presë së pëdi. Numëri Steamit. Psa me Steam e kia, a mu i me lujt me Steam e ta? Se kom t'lidhë të neme me Steam mëre. Së mu në shpër ti me lujt me mu. Po se kom t'lidhë të ne kom në Xbox lujen. Hajt, po ta qoj rrush. Po se kom t'lidh mëre. Vish pak qati, vish pak. Ta qova rrush. Qo malë ti mund mësh. Qep e lidhi me stim mësha. Vish pak. Shpiti pas vërdat për menësha. Ka, ka. Këtë pas vërdat e mi di për menësh. Hajde, shtashti, hajde lujmë. Pra në ma frenësin edhe hajde rësh. Pra në ma frenësin.
Që gëtë ma banë. Po, dërdi? Ja, ja. Ja me qëfar të fundosnit. Që shmi abone këti të ashtim vajt? Shreeeep. Qysh me ta bomre ty në vajton e o ti të nxere. Ama ki pranu frencina joa. O të nxere. A je online as, jea. A dhe mre. Dashmard, mës dashmard, a fi drëzin, hajt. Që të rasatu të pëjtjo? Potja. Potja mare, mësa të këko mishë të mi mërë dhe drasa se mës pasine. O ja vetë, a pesë shkon vetë, ha. Nuk shkon vetë qati, nuk shkon. Nuk shkon vetë qati, valoj nuk shkon vetë. Po dasht më këty që të ja vetë. Qyre po është e ki. Po s'po bon bre, qepe, prek i nishin. Juve as pja o qetë që po më deri mu nishja? A po thuni me prek nishin? Po juve s'ja o qetë qati që e kom prekune. O s'ja o qetë juve, nuk ja o qetë. Mu ma qetë, që une jem t'ja bojnë vajtë. Po s'ka këtu. Ju nuk ishin i këtu që i komon e në kompiterë. Qëtu i kom kretë send game invite të shokë, qëtu për sështë kërkush. Qa bre kajtoza se ju të... KAJ! Qa? Qëtu se o qëtë juve, pëshen? Qëtu? Këtu me qëtë vishmu? Bono, e ki ti luen, Bono? Ja, ranë që monu ki. Ranë që monu ki, vëqë shola për mdela i. Skeletoni, në kohë që në delë skeletoni ma fel, krej. Hajtë se këshyri me mujshim me bojë që të loj me luj duho bënë. Se loj e fort është valoj, po më konë dy veta është ma mirë. Vesh një njërë në tokë lunë këtë lojë sëllë, aj njërë së me gjia. Edhe une, ku kush tjetë? Ku kush sëllu më këtë lojë sëllë? Po blendi e ka. O lak, të apërnojnë vitën. Aj së ka do me lujta i dosë jam. Ska lidhja. Ti bëj pak drit veti qëtu. Që kjo ishull, a e më kone e në që t'ishull qati? Shumë përdo këti dyshim. Po, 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 po. A, jo, jo, jo. Po, po, po. Po e më kone, po, për një. Këtë misionin me anje e des. Që drejt e këm? Po hima pëtja kajnë në onën, pëse?
Me saun e shtash dhe që më falë. Nia nije të koqa tje djema. Masi jam vetun, atë mënuna me bubi që shërë. Masi jam vetun. Masi të kjo jam vetun, po mënuna me bubi që shërë. Që atje të ko nia nije, qëre. Shit e lutin, as me prek lutin, hish. Se interesant, era fyna ne, a nia shkon knej. Aja kalun solo, a zolo, zolo bud. Zolo se jam e dy veta. Qa tjo është nia nia, tu e shit mollin. Keni është kam avan me vesh. Qëra atja një. Ka tyve. Alo se kanë krya një. Kalzo në historia në isen. Kumre. Kumre bro. Qa që tashte? Në rababurë. I shpakon. Yes, me ishte shpër. Shifë pak decen. Hajde ta shof pak decen. Ta pranova shtyp Windows G edhe kërko. Se nuk din këtu vlazë zi, u më bo invite në Steam. Shpa? Që shëki jam në tjetë dhe herë bas? Bishpak, shuj. Oh, ja bona invite. Pasha, zote, ja bona invite. Hajde rrush. Ta bona invite, rrush. Hajde mama pak. Anien, dhe sa të fali. Ka zënë a putin e pa që shëki bollak. Eee, bollak. Se këmbo halja. Halja se këmbo. Qa me të kalzu. Hajde rësh, hajde se ta këmbojnë vajtë, prajnëma. Hajde më rrët e zak, hajde! Hajde burr! Hajde nonë një kojsh! Këtë ty dhe si ko, hajde burr! Ma kallit! E djegi, djegi, pa pa, pëshie, pëshie! I hi një ujt! Pa pa, shërej, shërej!
Shkon kjo me V. Aha, me B. A je torti, o dëst. Që tre sa që më ka tirë, jo vlo. U kam shkon në një jaknen atash. Shkoja një. Që shmër burë hala se erdhe. Shkoja një. Shkoja valalek. Shkoja një atje qati, dhe qënë. Po kjo është ta një skeletona më duket. Ta një skeletona qa kanë dhynë. Shpo do nda një i marë. Dan të shajzë, meta se i dhejnë. S'pas ka gjosot, shuj? S'pas ka gjosot qati, definitivisht s'pas ka gjosot, iq. Ma mi menoj live streamin. Ma mi me vazhdu live streamin qati, që mës me vazhdu? Pse mës me vazhdu, aj? Pse mëre? Ta më ndesh ta menojnë lojvin hini njeri. Bës, ku je bës? Bës, e të mni? Ej! Ua bës? Ku je bës? Ua di brana, që po temnin, ej! Bës, dëpë ka ku aplem zë pak. Ua se për gjunë rej, ej! Juve ju kopë, kolaj! Kumet më rahini njeri. Që këtë ma për PC më loading screen. Ej! Ua di bro! Ua Resul, faleminderit shumë bruda. Peshoni anije që tje po jeme të usil një vend që 6 orë su që. Gimi, gimi. Sko lag! Sko lag qati, po është zote më stu një lag. E që qëfar kualiteti ka live streami. Unë po tutna, qëta është du mja njës me prish live streamin pak. Ej! Po je e shpirt? Ata po fsharriten, cëlle cëlle, a je të mni? Jo. A je të mni? Ej! Mas! A je të mni? Falë po jo. Ku do të mëre me... Unë jëmë të mënu qati me prish pa kualitetin se përmdo këtë përsyjo keni pa keqëse, po këptani. Qësh? Ajde... Push të talk, hold, toggle... Off... Qati është direktin shumë. Bës, a jetëm... Po për të mnija, më dhe? A jetëm nija? Ta... Ku je e mërë e burë? Qe? Qe e ka bënd? Iq? Me qka e ki lidh, a e ki lidh me shpëreta me qka se pët një pak? Qe e ka bënd? Iq në lja zoni pak streamit bës. E, lunë këtë loj mëti? Jo, unë së sa lujë në shumë për vlaj ime lukëm. A, vlau hyt. A një apo që është gjojë a vlaut? Ja, ja, rrë, rrë. Rrë, rrë, rrë më stanin. Rrë më stanin bës. A din me majt? Ej, uri që atje? Jem ka shonë diqka. Jem ka shonë një anije. Pse është që jo anije që aty? Bës, apo këthejesh gjatës se që jo anije është e dyshim. Gjatës, a ke lujt në herë bës? Po dhe këm lujt. Sa ke lujt? Që një 5 muja ma shumë. Që 5 muja lunë këtë luja? Ta. Ue të rofësha. Rëfë samalit! Vazhdo, vazhdo, bësë, aty vështë të këshim që ke punë.
Do më thonë, për dishtë që shkon luja? Për dhe. Aaa, sa vjet i patë, 11 gjys, a? 13. 13. Okej, bës. Vlaj, imi ka 400 të luja. 400 ur? Për, vlaj. Këthe gjatë tas pak që ta një e ta kapim. Që të ma vlau kur dush një vesene. Këthe pak a njena, mund është gjatë tas. Të zak. Të bërë të e mërë. E, i ka hit jetë të zak. I Shqipnis. I Shqipnis. Ka praga. Shtunë vje vlau. A? Shtunën vje vlau me lutë. Shtunën, okej, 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 ishme sa njën. Shtunën është edhe një avë. Bravo. A pat nëjë sen të? Pa së do banonë. Kuku... Pas banonën të këjtë. Në bere kastile mërë gjani. Hadë e vazhdojmë të kapim në emision, pa asë një emision së shka në delë. Bas që 3 saat jëmë të usilë të njëjtin venë. Mësër shikjo në emision qati. Ja. Bos, nisu ka kamesi, nisu kamesi, a vëdin? Oke, okay, kemi një anje, hajde, qyre shko që të rrush. E, pëcite e. Pëcite e, sa të munësh. Qati, po më vjen shumë kesh, po mund duhet me i kry obligimin fetar, kështë që ja uhoz zemrën, për një 2 minuta fjollo me Kastilin. Respekte. Bënë një like, ti bojmë njëmi like, ka se gëzohet tezja.
Qua ti me fal. Ej! Ku me te ti? A jeti qaj... Se ma moce një spak? Kush është ka full? Ta hong dres që i mocen. O dar dush, ta hong shtezen. Ma hong shtezen. Bës në 2 euro e ka të ma hong me t'i tezen a. E njive. Mi qëj, opa, mi qëj 2 euro t'esht i ma hong tezen njej me 2 euro. Sa që kënë që i ki? Ej, e ku e ki mërë qëto? Ke përra legendari, po është. Bruda, falemdejt shumë për dy, jo për dy, po për sdi sa që jetu me që, falemdejt. Aja ka jashtë një armen qati, e pas ka armen e piratit legendari. Unë e kom shpatën e piratit edhe, edhe unë jëm pirat legendari. Qërë? Edhe aldin edhe shpatën i ku. Ja, më si kom. Ja, mra, të du të shumë, pre që i shfartesha kom. Ku jem të shku në stasha, e të di gjanë, jua. Shire shpata. Së një e shatrovan. Ja, më që farte. Nalëve që pak, a jetë më një rrushti? Po. E, mirë. Kom shumë shpata rrush. Që kjo shpata shumë e bukur qërë. Që kjo që e kom që thash. E, sa i përket armeve nuk kom diçka kështu, po tesha ti kom një par mërci, e ti një benvejtska. Në një shpek. Kom, kom as i legendar, kom diçka, kom. Kom bro, kom. Nuk jam krejt... Uuuu, shu që kjo të kodale re. Ta vesh i vinjak. Sa farë që kjo. Qa ki për rruj, pau? Sa vërë që kjo, qa ki për rruj, pau? Rruj pa sa se kumë shu? Ski rruj pa, ski di shka për rruj pa, va? Qërë pas? Bas të tesha që i kom trup 6 milion kushtuin. Shpatën e pas, ke nalë të shonë shpatën, nalë e vishë pak? E ku e ki mërë këtë shpatë kështu? Të kjo e legendari mërë ku mërë këtë armët. Ky bas paska, ty paske lujtë shumër, la? Këtë armët mërë kështu 2 milion. 2 milion? Ba jo, 1 milion e kom vishë këmish! Hajgona! Bas, badihava e ki, me 4 euro nuk mëne ka piteze. Si dhe mos të moral shmet. A mo, falemdejt, jaja, bro, falemdejt shumë. Respekte. Për këtë me shpate dhe një bunis të 5 për të vëzëm me mo. E di, mdo këtë i kom kry një 3-4-5 më të sopa i kom kry. Edhe pak edhe unë e maj me mona shta që ta. Qati, a bën qatë me që u ka një zemër, dhesh nëse bën. Bërje një emision si jenë shumë fort, tashti buda. Oh, që shpo më del ka kjo. Au, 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 ku shpa. Qati këtë live stream muni me lëshu lirisht edhe në televizor, pa pik të lëshës, muni me bu 4K, edhe dyke më falni, edhe ju knaqet shpirti. O ka nga gjundi ku shrësh. Ishu, ishu. Qa po këshyri une ka... ka jem të shku. Sense pas kanë qitë mis... në qitë server, bro. Këtu sense kanë këtë server, a shkujmë i shi... Opa, a shkujmë i shesim qëtu të ndrujmë. Po valla se s'pas ka sen këtë sever. Hajt. Qit në një vend ku shkojmë i shit, hajt. Ka dalë se kjo dosi nuk e di se e din se edhe une kom edhe një moc. Qërë. Qërë bas, i shfar moc e kom. Qërë. Lëshoj pak, e ki moc. A ma cujk. Shka e ki? Ma qërra, shka e ki? Ma qërra, ma qërra. Ma qërra? Unë e kom femen. Hajde të tishtim pak në sistem, bas përna e qëtë faru lëberi se ti pak lëra mën.
Unele la monk. Haide co. Ce o ca tută. E bine, ce e bine cu aia. Ce re? Ce re? Ei. Zite amăr pac. Ce cu pătaleo? Ce? Vezi chi mi-a înzi. O șel ni bir bro, de cum vă spădi cu o șel? Cum și că bine mă? Du-te la ni... Și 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 acadă, ne am nimic moses. Criza. Garant copa... Garant ceot în copa de mie, i-a cacit cât amen. I-a făcut vlai mutat, ai, și-a zăt în copa de mie, i-a chinesit eu cât amen, cât. Ta garantă ceot în copa de mie, i-a cacit cât amen. Criza amni. Shërif, respekt e bruta kalof shumë mirë. E, do të gjojme kisë me tapet. Se tash të une e pasku me dhe një kalë me këtë sponsorin. Se po doj kanë këta me vërtetu që jëmë une qaj. Po dash kam i thirë në kalë, ej. Hera por që po bashkëpunej me një kompani. Edhe që ati du mu fokusu të që kjo kompani shumë. Du mu fokusu të që kjo kompani shumë. Nuk du me morë sponsor atjerë. Edhe po shpresoj që kemi me pas sukses. Po shpresojmë që kemi pas sukses, qati. A, po shkëm kënë fundin që votojmë ri për si në në shkëm? Ja, ja, vish shkëm i shesim edhe dalim pe i qësajna dhe dalim të tjetra. Ku është Halimi? Valoj, Halimi nuk di ku është. Halimi e ka fillu jetën e vetë. E ka kry sistemin, nuk dhja merët ma me lojna me sene. Nuk kom kontakt me Halimin. Ej, na paska dal një skull, rush! Po bro që e të sanë fash. Po, është i mirë mërë kë? Kë një atë djetë këtë lustre. Ma mirë shë ato se kur gjo. A një atë morim ripirë si në fill. Po po, të vërbë. Ajde. Po po, sponsori ka përfundu të njema. Sponsori është për hajrë veç se ta është i omet une me folë me atë kompaninë. Me nëzirë që atë 300 që me sponsora. Halo, doni, vësket, vësket, man. Komo të t'apele? Gji francais, gji pëtjo mua. Gji koto pëhe. Sponihet shumë. E di që sponihet këtë dosti shumë, po ka probleme me bëjler. A! Sponsori është i CSGO skinsave. Të dërë. Ha. A të venë skinë në ri për si nga një. A e kia? Të. Qëti, qëti që farë du skin asit, nusë anin? Sponsori është mjafti mirë. Edhe... Më smion rajt që 2-3 herë jëmë të umunu me morë këtë sponsor, po kjo nuk po bashkëpunej keme shqiptarë, pjo kalëzër drejt. Shqiptarët nuk mujmë me morë këtë sponsor, po mu më ka një mu dikush, për mes atina, këta më kam pranu. Po, bënë, a e ka koptëni. Shërë falim dit. Paska që më në kalëzu. Po, po. Po, s'ket sponsor e ka agenci. Po, me mur vetë s'ki shansa. Shansa, s'ka kërkush me mur heq. Pas nëse ka në i dikon që shtu sigurën që e kom pase. Shansa s'kini me mur heq. Se unë ju mënu për veti, vish ma ka bo. T'lutem, masëm kontakto ma shumë, se nuk jem t'interesu. Ja kom kalëzu YouTube-en me 2000 shikuse, me 1000. Vish ma bëjke... Faliminirës nuk jem t'interesu më zëtni. Okej, ja bo. Po po mi më ka pagu valla, pjo ka vëzaj drejt. Unë jem jash zakonisht i knoqën. Rësh apishesim qëtu, a qka? Që dush. Hajde bej shesim se më spëtu t'na pëdal për qëtu i t'pashit ku gjesh. Që ku pëtilo? Se mu prisha nia.
Sau pomele? Kam harrumi lujt paket lojt se mati se kom lujt qati. Me t'njafshëm m'ka pranu, po. T'njafshëm vëlla. A je tu i shit rrush qito? Ok. Veç pak që kjo pse po e, sa se kem shua t'far të njerena. Velin. Po mdo këtë qati pas këm janis challenge-ave me që t'luj, nëse jeni t'interesum. Veç nëse jeni t'interesum ju, nëse ju nuk jeni, unë nuk e vazhdoj ma shumë. Kjo m'varet pi juve, mu m'pëlqen, kjo ka zhej drejt. Unë janis i lirisht challenge-ave me këtë t'luj. Hi një dit e bëj challenge me i bo 500 që si paketa. Pse jo djema, është ljoj e mirë vëlloj. O, Resul, faleminderit, e vërtet brud. Faleminderit shumë bruda, faleminderit për 5 dolar, man. Shumë faleminderit. Tu shtofshin, man. Shumë faleminderit, të agji. Gati të kemi bon 1000 like. Faleminderit Resul Ahmeti. Qa shto është dola bro. Hajtë se kataldale e mësën. Dini lojen ma mirë se unë e krejt, po kataldale e kuptuat sistemi se nuk bën me po stream vish me një loj që atë. Vëdini. Duhet me ndryshu ka pak. Matë, sërrujë se pa të shesat aty. 5 më tëre të shesat aty. Nesra keni shkull po, a? Po është tim ka t'i qesë, rësh. Ej, gabu me mërë se kapem flamurin. Po është nështë me t'i bonus. A, oke. Pas keni shkull, dhe me thonë, a? Jo po, së për dija me hi nesër live para dite. Rështë ja ki shkollë nesër? Po da. Sa të s'ke pas? Në kom pas. Ke pas shkollë së da? Po. O, dhe nesër të kem live. Edhe para dite edhe mas dite të kem. Ska ma. Edhe nesër të kem live, para dite edhe mas dite. Oh, Odi, respekte. Besa jem të menu me lujt një loj 3 në stream. Me vesh kuklat. Oshtë shumë e mirë. Shumë është e mirë nja. Huwej. Mi vesh barbit. Brud, e ka thët. A, që të përmesi të flamurin, a që... Bro, hajtë edhe vëto flamurin tani. Së bra. Që kjo du të mu qelë, herë do kur që ati që kjo. Nuk e dija e ka qelë në e kush në rështove, që kjo du të mu qelë. Gjardat të 3 level e kom repairin, ej. Repairin në në gëmë 75. 75? Së shkon ma shumë, a? Ja. Pua. A e vlauet pëdoj ka këtë luj fort, a? Uiha. A ka luft sonte? Qfar strategjie më ka ardhë sot ide, kështu qfar strategjie më ka ardhë në trunë qati për me njës një luft me një... Shui? Dikush? Moca, po t'i fësha. O, që fa strategjie më ka ardhe, ej. Kaka.
A e dhe këtë në rritë që ka pulloje? Që ja. Që mund është me hinë në rujë më anije, me luftu. Që është me ujë në anije? Vëtën një si ti por edhe... Me anije në rujë? Më vëtën në rujë. Po. Edhe shkët e një anije tjetë me luftu. E që është aja puna shtë? A ta përvoj? Hajde përvojmë, amo atë shkojmë edhe të qaj skull si shpejt. Ej, bës, i kom apë maqet të anije në reja e ki, që që atje mdo këtë mund është me ndryshu? Po, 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 të qëjmë atje avë, se zbën. Haj, po, a është sështu, a? Ja. Këtë do si përdi ka ljojnë fërt. Te lonë shta ushqim, se mësë përna duhet, e ti kapë edhe një 5 drosa. Livrit e ti anije, në bës vishte kapi do ushqim. Oke. Jeja, flamujnë, ja që... Që ku e skulli? Qa, qysh, nice. A jeti shtu me mua? Qa mu i me bo me shtu të kaldrëtat? Ti të zak, qka mu i me bo me shtu të kaldrëtat? Që t'kallë të dash? I kom për funi pare dhe shto do t'kallë të taj kom. Ja, besës, i ka rrenë për mduket. Ka le një ndrush? Ta fruje ti me i ndrushu s'ku. Hajde, okej. Po, e në dha tu, po, a muj me bleni anija në i sen me tu, mdoket, po mdoket. Po, muj është me bleni anija, në kom anija në ti me personale, se e ka... Me që ato t'kaldrë ta? Jo, jo, me gold coins. 250 kë bo slupi, këtë 300 kë bo brigantina dhe 500 kë galeone. Okej. Basë te kapim që ata anija mërë që t'ja s'pëdi? Bas mundet me pas në i sen? Ose jo, hej, s'ka nevoj, hej. S'kem nevoj shumë lutë kështë. Unë e kom shumë anije, nuk e di sa e din ti. Deshta me nolbë. Ua, se ke nolbë sa anijen. Nalu? Që to, a? Bës në shkaj anija, o bës! S'ko me dhek. Anija kom sa dushën e ti, të zak. A për do me lonë qëto që e qitë ti? Si dush? Ja, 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 shto për i shqepi, në hajgore ka bëna. Ja më rrë për mu si dushën. A o ka të pëllqen që kjo? Ku, aso ndruat, se s'pë ndruat? Mije, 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 mije është. Mije, mije, se përndo këtë se pas këndrua një, për pas këndrua këtu sene tjera, vëq pak. Qërë. Këtë zëjëz. Pas këmë dhe një pinky. Qërë bas, kukë. I'm a Barbie girl. Fantastik. Që me qitë mëre. E fëtë jepë, shërë më të shërë. Ja beshë ke me gjithë do gullë dhe së më përqenë. Hajtin bës njerë me anije në rujë, vishte sho? Jo, për duhet me ullë ri përsi. Pse, zbën për më ri... Ja, edhe duhet me lërgu për kanije. A është mirë, vishë kështu, vishte di? E kem një anije për para, atë shkojmë të liftujmë që ato, pas ka flamore i. Shkojmë? Hajde, s'tja kojmë, nënën, hede. Hajde, t'ja kojmë, tezën. Edhe përmdo këtë qenë të arë në drejtim të unë. A je i forë të që kështu manije? Litarë nërmal. Je në forë. Okej, litarë nërmal. Dhe më thonë,
Complet compare, kur gjë është? Input. Qa bo? Shdi. Mi është ta që mi është. Dishka o ka dhe më nga dalë mërë bës. E dita, e ma më së merë me ta. Shkiletorat. E ma më shërë, shkiletorat 15% dhe ikë. Je nëllë që ata për mision, mire puna. Më zhu një palidhe brej. Që po zhu një palidhe? Po e ne unë një ako isha. Po i ku amës nga shqetsoni. Na shëroj mre. E që aty janë të bo lute. Janë të bo lute valoj. Janë hi poshtë e një anje poshtë aty që. Kemi në zonë flisht. A gjinohat, kuku qa kemi një bo qati. O zët qa po mlimin. Shumë po mlimin, a. Qa kësha ungrë i sneakers. Ha ki kret numrat pëtishe. Athines, 5 leveli pas kanë. What? Ashtë vërtit që kjo? Ashtë Athina qaj? O, ta hon kësha... E, në ti mytëshim që ta, na... Na si ku me paluj që 6 sahat. Pas... Shoja njen, më prizë. Ani me kej, lëti me kej. Pash zotin me kej këtë erdha. What? Ane e prishja njena? Jo të zaka, e kam njen. Aje kam njen, ej. Më prizat zotit. Hajde, hajde, hajde. O, hajde se na u kajtë nëna, e me kek, me kek! Pop kek, pop kek me babën, pop kek! O, hajde se pop kek, babë, pop kek, pop kek, na kajtë nëna, nej! Oho! A je këtu? Qashtu, qashtu, qashtu! O, shtyp kjo këtu, që? Ah, nëna, ah! Amyta, amyta! Oh! Oh, please! Oh, kuku! Bra, ashtë që smujta më jypë në një, ashtë... Përshka qeni, tjezën. Ashtë a një mirë ju, ha? Hajt, hajt, hajt!
Nëse po është tani jenë. Please, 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 please. Bravo, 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 dardi, dardi. Nëse, nëse, nëse. Bravo, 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 pështume, pështume duket. Thuj sa dur, sa pato këthuj, stash se kom njohet. S'kom vut, bro, s'kom vut, s'kom vut, s'kom, a ki vut? Nëse, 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 sa adnja, oj. O, zhavave. O, go sa bje nga pas kam bo. E që është mërhini me pop kekaj. Këthemo, këthemo kata, këthemo se nuk mëj, ku meten? Kë, kë, a në kanola një aqka? Jo, jo, për jetër. Një është. A dishtë një kanoni? Tash, tash, tash. Ja, kje që kam a këthe në njen, rrush! Ej! Ka e shkëm a ki këtuja njen! Ja, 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 a njen, a njen, ma ka bove, rrush, ma ka bove a njen, rrush! Ja, rrush! Ej! Se po ta mërë shpoten. Nëse janë jenë? Pse mërë së shka mi që tu? A s'ko ma shka? What? Tje... Hej! Čega? What? A šta nija mi je Jona? Da. What? Gjuja, gjuja, aje t'ja gjuja tani, në rrush! Deka, deka, gjuja, gjuja e një, në rrush, gjuja! Isus, kam i qetë mërë këtu! Po shalloj, isus, kam i qetë këtu! Qysh mërë, isus, kam i... Ej, nuk o kam i qetë ato senet! Kuk, ku t'i ki... S'pam i qetë ato senet, pja kol... Ten! Pëëë, s'po ata është qimë, o burë, s'po ata është qimë! O, s'kom lujtë shumë ke këtë lojtë bre, nënë një akojshë. Qështë është ta një, ku është ta një aty në rrëshë? Këto ka të fundosë mëre? Qëmë, qëmë të ta, ku është ta një aty, a i largua? Qëmë më ojtë e gjënë? A jënë të jetës ata? Po. Ja bre. A, e paska një tuten. O, një, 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 o, o, ba, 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 ba. Këta pas me na my, që u këthyn, bra, u këthyn. Këthe djatas? Këthe djatas anjen? Këthe kemi burë, kemi burë në zonë. Ka lidhët që e kemë gujnë rësh. Sa ta o ka dojnë munal, a? Në zbësaj.
ki rësh, a me ki godit na herë kër jo këm hyp na nije? Pa. Që që këthuj na nije në majta sa pëshen, majta se kanë këthuj, qërë, i të shumë velat. Vazhda, vazhda që shtu ti, vazhda, hajtë. Rrujë se mës përna këse na njoni kështu bro, onash, vishë qërë onash ka pak, a bëdhe. O da është pare, kur jo kom hyp në anje, o da është mi gjujta një 3-4 herë. Mi gjujta, bro, jo akaba në vejrë më qënë shëtë bilo. Që bilo? Një në bërë dhe kujdes? Po, a? Së në kapë. Së në kapë, ja. Qërë edhe një, është edhe një? E ka ndonë në anjen. Qërë anjen? Që s'o kam atë qëtë mërë këto? Aha. Djatë thashe një kretë bu, qëra e ka ishen? Dojnë më hinë mjegull, a ka mjegull që neja? Shë bëhi. E, ma herë të dashtë me një bombardu këta, s'ke mundësi, mo. Nuk mëjmë ju kësu djema se për pare e në ta. Po ishë që ishë njërë të këmë shkullë dhe. Hyp në lëtyp, hyp po është dhote. Me njëm ka myti. O, jo hypa në një, po myti me një. A që shëditi më që hypa? Pash. Që shëditi mëre? Pa, t'ka pa, vëjtë. Pa, fucking hell. Mi shëfar t'ju kom hypa? Kuku. Hej, nënen. O, dasht një abonjerë kështu. Pop, pop, më ullim u që. Pa, alas, së kam kujtuon të senet që i këmbo për para. Rrujë se mësë përna del në një kështu. Pasko ma, hajnonën ta i qa, ha. Spa, s'kem material, bur, s'kem. Që s'kem përfërcime, vla, që s'kem marrë na këtu pa përfërcime, pa shit, papa, kur që ish. S'kem të sen, ish. Rre, rre, vëllan, rre. Kaksinuj. Pra. Qësë përshkaj kam apushtke, qërë? Afer është, a? Nëse vë. Rësh, ma e vëllonin, rësh. Ja, pa të mundësin ma herët, s'ka shansa ma ishë. Kanë flamurin level 5, gati të athines këta. Shumë re pës gati nata. E, mërës dojme mujtë minëzom pëse. Shko pak.
Çka? Futëm në mjegull. A, ta pa futëm mjegull, a? Ai, qa pa më vjeni në oti, bre! Ma se më ka dojmë në altë ripirë si mërë këta? Që, erdë, erdë. Që, që, hajde, hajde, hajde të zakë, hajde. Jo, të zakë, jo. Jo. Jo, të zakë, jo. Majtë në të shkua ta, qërë? Qërë? Majtë në rëshë, dojnë me buna i ekzibicion që t'jo. Jënë nëllë, apëshen? Shumë ka dalë i përshkujnë. Po që shna iken qatë shumë së pojnë me këptu, a? Së dhe hi. Qërë, hinë të majtë rësh, a pësen? Të majtë një, hinë këtë, hinë të majtë këtë. Edhe kë ka kësy, ej, më sara. Kënë të majtë jënë të shku, ej. A jetu i po? Ja, ma po. Ka jënë të hi, mës jënë të u këthy? Drejt, drejt, kanë shku vëdhen drejt. Në shikë ishe po në ashtin ka gullët kënena, e na mu fundos, mu tesh në përkërësha. Ja udhifësha të strategjin, ja udhifësha. Kaksuj, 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 rria njena, rria njena. E myta. Bravo. Ku është që ti në zanë, qëta s'ka hesh? Ku është që në zanë, qëta që ati nuk ka, hi, qi, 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 qi. Edhe dy ditë më si dhe su s'kem shansë më në zanë, qëta. A më javlemi në zanë. Gja të asjen të shkurësh. Dhe sa t'ju bëhet bajat edhe këty në atë njek. Ka kësynuj, ka kësynuj. A të dhënë me bërë e në me në ullë që të ja? Mhm, që, të në gjyët është. Skode. Që të unë është, që? Mas
Sara se mujnë edhe dyt. Dyt me kësy, apo din? Po bëm unë me ro double boy. Krakeni. A jo dul skulli i kush bro, ja valla shto dut me mori. Ja, që to dut me, ja më ishtu, ja s'po më isha, pëshe sa pa lidhje. E kësha hu pluen. E kësha hu pluen, a pëshen? Nuk pët maj ka të rasa. Dhe shta njëher mu nalë që ti, që e sa pa lidhje. Rrushën e 24 orë GTA nuk më milujt. Unë është tek si bona budalish me këto skob. A, që është të qati? Me lujt 24 orë veç GTA, unë e jetë si bac. Ka kësy nu jej, dytë ka kësy, që? Ha? Ja. Rry, rry, rry. Shko gjatas, bravo, shko gjatas, shko. Po ka dëme në liftu, bro, që? Vrejme s'pa... Ka gjujt një 2-3 topa për... Qe ka këcuja i? Ka gjujt një 2-3 topa me menu që jem kështo, bëden. Klub tjede për parë. Qërë ata dy? Qërë, qërë, dy? Qërë, qërë ajnë të maj? Qërë? Jo më përshë s'lujnë e të njëjtën lujnë në stop se... Bona budal! Shko djath ta skrejt rrush. Jo shumë po ku ka full speed. Ran simulatori e kryo ato të vetën, a pëdini. Në ki qka me bo më në ran, shkrejt senet i kem bo. Kopsht në zilogjik dhe eshtar me bo po dështoj. Edhe një anje tjetër është rrush. Të bëj bash. Shkon të majtë stash. E, a di qa dojnë me bo këta. Nëse e kanë Athina qesë, dojnë me shku me shqit Athinën edhe kur gjo ma shumë, a vëdin? Njani mund edhe me qesë, me shku me shqit. Njoni silët, njoni e shqet, a vëdin? Edhe Among Us ja vlen me lujt, Among Us, ka i herë. Shko gjatas mu më gjunë me kanën rush. Se njoni ka me nejt nisho me sara. Shko tash t'i afro, i shullit afro ju. Qere, qere. Futja majta skejt, ka janë nënën, se s'ka gjo këtu vla. Ka shansa. Shansa s'ka rrëshish, absolut i kishtë. Hej, nonën, ja u ka isha. Ja, bëjsh, ku t'hup një mundësi, nuk ka më mundësi tjera. Një mundësi është t'u la. E hupë që atë mundësi, a fe dërzin, nuk ish ka më ma shumë, ish. S'ki ish ku këta më, ish, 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 pash është. Muj min zonë atë rrush, s'ka shansa ish. Qyta shti kjo t'knena me gold. Ta shaj e pështën edhe shtën. Ku me skileti kush mëre? Shko t'u jafrua njës? Mo ka të shumë, ej, që sa shumë gjujte, ej! Oh-ho-ho! Asshole! Po da, dhe jo është mërë, dhe jo fina. Që është ishën të ndjetë? Po? A është Athina? Mërqën, mërqën. Mërqën të shta? Pa. Ne pëshorën të pra, s'pas ka gjepë të tina.
Силомайтас, силомайтас. Силомайтас, руши. Он камень канон на бур. Ай, дорогу лута не они, на сара. Edhe me përshkujmë të skulli, se të skulli ka luft. Knejnë nuk ka, edhe nuk kem më material bas. Për masa skulli. Ha? Për masa skulli. Pa, pa, edhe se 2 minuta se kem njerë. Pa, pa, qati përshkujmë të skulli, se të skulli bot, kejta një të shkujnë që të ja, bëdin. Sa bora 3, ta më ndenë 4.20 e krymë skullin. Edhe na del krakeni, na mytë edhe gjigji. E një balena ka dollë, një përshka qena, që oky? Një megaladena ka dollë. Një përshka shenë me dhëmë të mëjë. Qërë kjo? Bëdëm në të gjurë. A mujë... Ja, së pëndë ashtë të mejë, së pëndë. Kemi vanu shumë me kryjë skullin për mdoket. Njërë, që, amë shumë. Qëto është një 100%? Ose shto, fojaja shto shto shto. Ose shto. Ofrim. Djema subscribe më sarrani me bo që ati se më një mëni shumë. Një subscribe aty e rëshë një zilin edhe sarë që t'hi live ju e dini që jëm hi live ose nëjsen. Një anje për nga vjenë masej, më sara. Dallu? Le masej e krypjo në shtam. Dallu? A me fëtyrë ka na? Ka. Shë e mas të ashtë jetu në shumë, hajtë jesë. Kjo ka me në ardhë mas në stop. E rëtullojmë këto mësanin. A dhe më medi? Po, po, mësanin. Ishte dhja ka në vjen mas. Dhe bët me shpat, dhe bët me shpat. Ja, ja, nuk këtë në ardhë neve, mësanin, a? Së dhe i. Ja, më shfar. Ja, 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 ja. Nuk o, what? Ja, ja, së të në ardhë neve, ja. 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 Ashtë dikush të sulmu ishullin? Skullin? Oba, ta është të shkojmë na. Ka gjasa kur ti live stream herën tjetër, shkoj me kryat misionin e Goldit, edhe aje mision e shumë i mirë që ati, e manin men. Qaj mision e shumë i mirë. Kasanova, falemderit shumë, shumë falemderit. Po da. Harush. Që se me jip kje vendi ritual, ashkëm ke fëtër dhe dem, si i ka në gjyrat. Kush i ka në gjyrat? Fëtër dhe dem. Shkoj me dhe të fëtër dhe dem, ti vishte këshim njerë shto. Duhet edhe pak me na u kujtu pak loja që shokon qati se kem harru pak.
Po, po, pirati që ndarë jam. Me qëfar të loj e mirë si jo fëtjepsi, ja? Kur ka aksione, kur ka sene, uff. Me që loj shumë e zërshme. Krakeni s'ka shumë lë. Krakeni është pat ligjën. Misti e loj e mirë djema, po, ja, s'lio të po. Ako lu isha me Blackin. Part më qartë ke Blacki qati. Drejtu pak vëllonin rrush se jetë sem për mdoket. Majt, gjatë asat, di ka fut jetë. Isha Allah në e kush aty bilet të bojmë të lëshë. Azbulla. Djema nuk luet luja PUBG më rajeni normal. PUBG-ja, ama konë kompjuter luj. A PUBG kështu haj zët më se bë. Kur hiq. Luj kak. Po as Angry Team mo nuk këtë luj të atë luj, tash logaritni. PUBG-ja ka deshtu sistemin, si kur PUBG si Fortnite-i. Ska më PUBG. Kukush mo nuk e lunë. Po edhe problemi është se s'ka më loj treja. Nuk ka më loj treja. Jem me t'u silë sa në rëngj, sa në GTA, silë t'jevës. S'ka loj tjera djema. Nuk ka, besëm një. Alla mu mdjetë 4 vjetë a bëhet mirë. A këshyri në e kush për gengut? Po si jo tjetë, s'u mbledh 4 veta edhe me shku me kry... A dhe me lëtë sante me 4 veta? Po tash të këshyri, ja sante du të me i GTA në ashta. Plus sponsori qati, plus sponsori qati, mësja ka një nënër. Sponsori i ri, ka mu bo mirë. Loja God of War shumë e mirë, shtë pas getë, ale s'kleman. Video në ma kështë në këshyrë mirë qatë, ja? Mirë, Allah. 52.000 veta e kanë këshyrë. Mirë, super, ej! Rekorda, për një ditë 52.000 veta. Toja, Belena. Ndi qatë ndonë. E qa bënë sponsori? Sponsori e na i këzën zemrët. Golfnishi nuk është jemi, se shumica kanë menu që është jemi, po nuk është... A ti shkon një jemi? Ka... Ma mirë që ta kanë mërë lehen. Edhe po dhe ju. Mos shaj, Verona, mos shaj. Mos shaj bësë se nashtë ta jetu shaj me akon tezës ti. Dhe në të majtë pak rësh. Edhe mërime. Shumë tërë për që shania, shumë e tërrat. Një vëlla me mërisë, mërime halo. Ka mujtë me të falë me te vizdenim, është e vërtit. Se ju më kanë zonë dhe njëmë, Prizrenë më kanë zonë me 174, 94, sakë nuk e di. Edhe ma kanë falë. Po dardi, tu të këshyrë ty e të shkru me femen. Sa me bonë.
Dikush po munet ashtu. E dikush ne si po lun lojna. Qa me i bo, s'ka të mi është, mi është. Kërësoja me kun me pas shnetën, lozër. Kërësoja me pas shnetën. Qa me keqa se jem një kurs gjermanishtë nuk po kom qysh me shku. Se kish pa thonaj polici, vitë sa të nëzohë dhe herë se pa ja fut 6 mujë s'ko me lonë. Për i me qatë, s'për raj, ma kish mori notin fërt. Fërt ma kish mori notin. Na, është me. A, fërt ma kash mori notin, si ja kash bojnë dikujna, vetë sa të nëzohë dhe herë që ato me gofë se ko me tërë. Po s'ka qka me mëzonaj se nuk i vëziti ma ashtu une. FIFA me dici rotulona 4 herë kështu e klejnë, rotulona atë loj nuk e luj. Ajo e luj kok. Halal i kuft. Po vëllohi Albi. Po pasha zotën brud. Smanin his bro. Një me loja rësta ja vlen me lujt. O, Red Dead Redemption e kom instalu qati. Vish nuk i di jam bën. Rësh erdhëm, rësh. Po nuk luhet aje, si ja vlen me lujt live stream, ama vish e kom instalu kështu. Vish e kom bo download, në fakt. Grafikat i ka flok, vishë nëse e bëj nëj video me të kështu ishë për qif. Më knosh. A, më lak të këshim pasë dhe nëj njërë, bre. Lak, më sarro, më shë nëj pak këto senet me kanona me kësi. Minecraft nuk e di. Minecraft nëse e bëj nëj video me... me atë shpin që e kamaru Blackin ashtë e kryjde i në fund. Granny Pass. Ajo me plakina. Gjusja me kaka për për luci. Ma ka shkyo qokin. Shko më të gjatë të të. Ajde, zdanin, vish, vish shko ka da dole. Ka dalje dhe shko djetë tasë dhe delë për para kështu. So... Këthejt ashtë në të majtë. Ka dalje. Drejtu edhe ule... ule vishë këtu, abudin. Edhe shko mi mytë bosat. Shko mi ty bosat, mëjsh une... une hek i ujtë, rësh. E që dhe dy drasa, këkë. A i myte? Njën. Okej, edhe një kneki, ja? Edhe shko mërë i dhe drasa e birin anje, rësh. Pra. Se nuk kem drasa. 5 drasa i kem krejt, bac, këkë. A ku kushka ku ka boa. Sa mire kem qi topër me rokat dostin.
Ne shing si i kem, nuk është kesh. Hajde, ja nese me bismila. Qati vesh, vesh adhëni ju se une nuk i kam problem. Këtë luj nga si luj me full realitetin, amo vesh adhëni ju se une nuk pëjtoj me lujt për ju e qati. Jo me lujt mesh kështu po. Do këtë nuj mushë në nërëzimës nga bosha, apo që ati? Ishti mushi do kanon ashtu se edhe shta një të afronizojmë pak me drasa se vish edhe drasa. Ej, dhe drasa i kem, rrësh me sara. Okay. U bëdhe matë banane. Ku? What? Qa kështë kjo? Du të më rujt. Ndërku mës përna vjen far ka si mardhe, për din ti? Përna e fundo sa njëm, ku përna e ka në nënën. Hajde, hajde mas me e. Salut jesht tu a. Na si jesht me mosh salut, pasha Allah, gjysh nosh. Hajde një mama korrësh. Nëse e kishu nga i drua tje, mire puna. Ishtë me kome zgod dita ma shumë, kuku sa mirë bre. Ta vish me TNT bro, s'ka ndryshe, s'kem qysh. Jo jo, me uj, me uj. Po me uj. Me faj bonsa. Una vanojnë shumëre? Këtu posh ka shumë këshu si dëmi. Dolde. Ku ka gosht, ku ka? Aha. Shtini nuj, shtini nuj. Po s'fale me dojtë sa. Ku më dënë? Hajde Niko, hajde. Hajde, hajde, hajde. Mas me, mas me, hajde. Mas me. Mas me, hajde, hajde, hajde. Peqa tjejta? Hajde ni, mas me. Hada pak, hada pak. Hini mi, hini mi, hini mi, edhe bak, edhe bak. Hajde rrush. Hajde rrush. Ja, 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 mëse e gjithë të në të njështë. Oh, rrush, hajde se ma kajtë e njëllëmën. O, nuk jem të shqiplu, ma mërë. A, po shqiplu ma të onë, a, rrush, ma dhe rrush i zi. Se kë njëllëmën ma ka. Dobre. Kogja shumë kosh kjo. Kogja shumë kosh kjo. Kontrolua la hile në i pik veni se ku ku. Kush është?
Ajt, kis, kis. Allah, jebi lohi, nuk kam qëka mjë bëhe. Ah, deka, deka. Uz dek posh zotin. Posh një Allah. Ta zhjeli. Taka. Naj, naj. Oh, shit. Oh, më sëm hajdeni. A bëhme që da pak? Po e di qa. Një mama bërëmi që pak rrush se... Ma e shpatin! Ma e shpatin shumë, shumë! Shumë, shumë ma e, ej! Pitja e plasa! Jo, jo, aj, plasja, ka e non, plasja! Bra, bra! Lavdi, lavdi! Mëzdek, mëzdek! Bra, rrush! Lavdi, lavdi për ty! Shumë të fort bre. Po. Ah, shumë katut na më bo me fitu na keq ta më ardi kush me ne amur lutin o zëti ma dhe shala së ndodhë shkja. I shala së ndodhë shkja se nuk ja fali vetës. A je martu? Jorë shala. A ki fartezet mirë për mu? Më pas fartezet mirë. Nuk i shkon kesh. A, lëshun këta. What? Nuk o të qa me të bëhë të zak. Se s'ki ju shqim për me. Të zak. Shonë të sa nam i bombardu që ta s'ko. Shumë të këshish sa të shpetit, ej. Shumë, shumë, shumë. E marrë një TNT shtu tja. Ku jenë TNT e të rësh? Në po. Wow! Që ka shtëfuar ta qyrra? Hajde pak. Hajde një me jaroni të të. Shumë të fort. Dulli një kapitan. Qa dulli? Dy kapitan në dulli. Ka jenë mërë këta kasht. Vina një të në te, që që hajde. Dim dim o da ya hava ya çaçe ona çine na Zim do këtë kumro ko Jafar ta Bra Do të jamur këto dhe Ljaka e prish të më sarë. Ah, mi e kem punë për dhja. E mërë Allah që nuk e shonë kërkon qëtu. E mërë zët që për t'lutë në. Rosha ta marrë shpejt një kësi? Merë. Asë shto? A tu t'na për këtyni? Ah, këta zëmbit e kësi. Këta me drita. Ku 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 ku. Shenë këta luget kështu.
Një me këta drit, një ditën nuk kanë... Brut, brut, brut! Ua të zak, ku je? Ku je mërë të zak, ej! Jo, oloj, vetën është ta smuj, ua të zak! Ku? Ku si qëtu kjo nej? Hajde më një mama pak. Ah, ju. Ku përdo me shuat banone, kap shtene më bëth. Sko, qa ka ma qëtë më vindohen. Tene teja. Dhe i fshan ta. Qaj mërë këta? E kam del, mëse kam Windows full screen mërë. Qatim falni që s'po flas, po që shtu e dini që është ljuja që shtu. Qore në shte? TNT brud, nuk ka këtu diçka tjetër. Vesh TNT. Nuk krym ku gjo pun tjetër këtu bro. Ka shansa ish. Nosht, a deke ti? Dyt, nosht, s'ka lidhe, ma mirë. Laka ta ka dridhë naj themën, qysh pëmënën a ta ka dridhë? Qysh pëmënën, s'po këptej. No, hala, misionin e parë nuk e kem kry, bro, ej. Misionin e parë se kem kry, hala, ej. Negom, a din që shdojmë i kry misionat, vish pak, ta shta spikaj. Për me kry ma shpejt. Për me kry ma shpejt. A një jetë të nërë, dhej. Kjo është ajo a një,
Kjo është aja nia, bro, që e kem luftu ma herët me to. Më sarra. Shpa, kushqim, s'kam. Okej, okay. Lufta ti që të vishpak. Nu ca afru, mă n-a pitu ne șoate. Aha. O ca na sila, ce? Tentu na prit neve me kry misioni. Që që të ardhë. Të ardhë na një, lak, të ardhë na një, ej. Arri. Po. Të ardhë na një është, ej. Shko këshyra një njëherë vishë këshyra ofër mësë e ki. Na, një e kje më ofër mësë arra. Qa ma këshin thuj këta mja mura njen në sjenar dët aty që ofër, a jem ja ka metme që ma kështu thuj nëse dët ishin aty me tja lëshua njen dika. Kushe ka gjuhë në lek? Ha, myti. Ma, ati sa asë nuk më kalëzove që është ardhaj. A që këtë jesh në një apet, se ta shafru o këtë. Këtë unë anije myte edhe njëse anije më pak. Ka. Ashtu me gjithë për i shudit. Pe di, vish nisa anije në ti dhe ik. Kur gjo ma shumë? Vish pak. Ashtu kja anijës me shku nështë. Hajde me një edhe shpet. Pse? Pse? Jemi kesh, jemi tu vëndos. Po? Se më duke se ka nërë dytët. Po që ata bre dhe është ta me shku bre rrush. E rrush. O da është në kalzu bre rrush bre. Ej, what the fuck is this? Po që është bre rrush këtu? O i, a ke shqinonën sa shkret, jam shtine me shabru. E që është në ki kalzu mërë që është gjendja njës këtu? Ne e ka funduat që. Ja, më këtë të më kalëzu këtë dosë të jenë, vlaqen jenë të na funduat, unë e shkova. Aj, të kokon të u funduat sa një akrejt. Po, pëse mërë se kam kalëzën ma hejët, mërë kompirë.
Te naroj. Shte shaja kom derak se to. Sa e kom derak mëre këtë far ishulli. Kom ljarë ga. Lep shors, po me rama më tajsh. Ja. Ja, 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 kështë sliuat ma qati. Ja, më shfarte. Bos, falim dhe që lujtëm, bos. Ja, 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 ja. Ja, ja, se na kanë, ta ko ka ljarë, gjim ka pritim u këthujs. Ja, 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 së përshkoj hish. Ja. Ja, më shfarte. Ja, më shfarte qatim, që që një nonën. Ja, për t'ja fost për t'enali krejt që tash. Po përka dit na që i që më ka thonë sponsori. Nese më ka thonë sponsori në esen që ati. Hi këshu i që aty mos përbëj giveaway edhe nej. Nej arm që aty, sa do kup t'i shka. Nej kalash, nej Asimov, ej kej. Të këshu im tash nuk për di. Edhe të këshu i sistemin. Po unë për ike. Që t'gjema ku me bo sponsorin live stream. Nësë rëni më ardhë. Të këshu i qështë situacion, ja? Kështu që po përshoj vishë pak. Mos përshkoj edhe në fitness kun. Së di, as shkoj. Po mos përshkoj kun rrasisht. Qati falim dhe që më këshur deri shtash. Që të herë kur t'hi live stream me si o thjes. Besoj që këshuri hime në pjestar të gengit. Me një 3-4 veta bro. Edhe presi me kryqë atë misionin e me sistem të kush. Faleminderit edhe për donacionet, për gjithçka, do shihem kismet me lajmësimin ose deri atëherë, premje e keni. Ciao ciao. Peace out. Kaloni bukur.